Nëse ti thu që unë nuk jam me ta, pse po i pranon atëherë në ipeshkvi? Pse po i pranon në kishë? Pse po i pranon sikur me thonë me tepih të kuq ti ata? Krejt qata antiislamistat, qata protagonistët e antiislamistëve, krejt i ki nëpër foto, nëpër video, me priftrinjet e kishës katolike në Kosovë. Krejt i ki! Krejt i ki, o vlla. Te na, kur ke ISIS-i, a folëm na kundër ISIS-it? A u kërcënum prej ISIS-it? Po. Bile, bile, nëse dikush prej imamve, veç pse ka shku, që ka vdek dikush në Siri, veç pse ka shku në ngushllim te familja, që e ka çel derën, musliman e ka çel derën, veç pse i ka shku imami i xhamisë aty, u bo lajm nëpër Kosovë. E pse ju s'po distancoheni? Ku distancimi juaj ndaj ndaj këtyre ndaj këtyre ekstremistave? Këta veç çështje kohe është që ekstremizmin ideologjik me shndërru në ekstremizëm të dhunshëm. Veç çështje kohe është. Se qështu bëhet narrativa. Njëherë bëhet masa, frustrohet masa, nxitet masa, edhe më se çka, prej gjuhës vjen ekstremizmi i dhunshëm.